Një nivel i tjil pa përgjeshëmëria dhe pa aftësie ministrore nuk ishte parë më parë asë nga ministrat e tjeri lindas dhe me sa duket kjo është ty u kruje ministrin të marë edhe një post të tretë të bëhet vetë edhe minister arsimi. Ej rama të rëgojnë në të vërtet se pakti për universitetin është në fakt pazari për universitetin. Një pazar i rënd në kurist të shqiptarve që trembet nga transparenca dhe nga kamerat. Nga sot Shqipria nuk ka një më një minister arsimi, por një krej minister që vetë tre poste. Një krej minister që sot ka vullosur fundin e ti të turpshëm.